Herman, čo mi nemie gedy, oskie bohnu jazdi jo sa i bugulia, bo sa pričo mi je. O bo šači čoli i bugulia. Des. Bravo, Herman, bravo. Kaljojm tek një titull tjetër i cili i përket gazetës Panorama tashmë. Është nga gazetat më të rëndësishme shqiptare. Ky është nga titujt që ka pushtuar sot fajet e parë të gjithë gazetave. Selami, jam gati të kandidoj për PD-n. Ba, bravo. Erdhi shpëtimtari, erdhi. Rabi e shapër Skënderbeun. Kruajo qyteti bekuar, prite, Skënderbeun, po vjen si pëllumbi shkruar, të shpëtojmë më dhe. Po tani si bëhet? Kruajo qyteti bekuar, frite, et selam. PD. Tirano, si? Tirano, si? Një sekund, mos në lykë e gjevë, Gjegi. PD partije bekuar, prite, ti selam, po vjen si pëllum i shkruar, të shpëtojnë më dhe, nga sjele keqe e Tiranës, të shpëtojnë e tjene tjene. Për mandatin e tretë. Ore, Gjegi, të kam kërkuar djegjë të më bëshin poezi se ja, ne një poezi për selamin e bëmë, po një poezi për dashuri, kemi se erdi 14... Për dashurin s'kemi, për partin kemi, da e. Ajde për partin, da. Ajde. Ori kongë e vjetë. Priti nga dorit dhe pak qeshi e për para. Qesh, taj! Bravo, ta di kjo. Ori kongë e vjetë të Tiron dhe sa mas dorem ke lon. Po? Mi partia jon. Votën kur ta dhësht, ta dhësht për kujtim. Mi partia jon ble pa pune pas rehim. Ta shqit do e jap kreshnikut se na flet Tiron të. Po ku shkon të rpoj në flet në tropo jon. O, bravo, jeni parë në gjagjit, Gjagi, ja një talent e ri, ja talenti me i një shqiptar, ja. Na imi tipo i hum kodët, e? Ja, që kodët, jo me Martino. Hermani, mos të duhet si nga shqiptar. Gjemo një këng, ljude, kam nevoj për një këng, që këtë duhet? Që këng të marrë? Një këng nga qazdejnë, zjone. Ja.